Intensive. Të mbyllet marsi me reshje thuajse në të gjithë vendin, pasi mund të themi, dhe kjo është evidente, që ka qenë një dimër i ngrohtë, me pak fenomene, me pak reshje shiu dhe pak reshje bore jo vetëm në vendin tonë, por edhe Europa ka përjetuar këtë dimër që s'mund ta quajmë dimër. Po, sigurisht, sepse pati një luhatje, le të themi kështu, edhe të madhe të kohës. Sa i takon reshjeve të dendura të shiut, mund të sjellë deri në përmbytje, pra le të themi mund të jetë me intensitet të lartë? Por në zona të caktuara, pasi ka një periudhë të gjatë që nuk ka patur reshje dhe dita e hënë, e marta dhe mërkura, e marta kryesisht në Vlora, Durrësi, kryeqyteti do të jenë të vrullshme dhe herë pas here mund të shkaktohet në zona të caktuara, këto që janë qytete që janë në nivelin 0, nivel të detit, dhe mund të shkaktojnë për shkak të këtij cikloni, por do të jetë era problematike dhe një erë e fortë dhe me temperatura të larta. Pastaj më pas ditë e fundit të marsit reshjet do të humbasin intensitet, por do të mbetet i paqëndrueshëm. Dua të theksoj edhe një tjetër fakt, to janë gjithmonë të dhënat stinore të grumbulluara nga qendra rajonale e Londrës, nga zyra meteorologjike, edhe muajin prill e parashikojnë të jetë me temperatura të larta, pra do të jetë nxehtë, do të mund ta quajmë, por ka një lajm të mirë, e quaj unë. Okej. Më në fund, më në fund. Shumë afatgjatë, por janë gjithmonë të dhënat me statistikat të klimatologjisë të zonës të zyrës meteorologjike, që muaji maj, qershor dhe koriku nuk do të jetë të nxehta. Do të largohet ky nxehti që tashmë është vërtet një anomali që i nxehti ka përfshirë deri Skandinavinë dhe do të jetë dhe muaji prill, pra me temperatura të larta plus 1, plus 2 gradë në të gjithë pjesën e Europës lindore. Ndërsa fundi pranverës, maj dhe në qershori koriku na del, gjithmonë ka një marzh gabimi, por nuk gabojnë, nuk do të kemi këtë verën e nxehtë përvëluese. Të shohim çfarë do ndodhi. Ndërkohë, po, unë këtë kisha si pyetje të radhës, por ma dojë paksa. Domethënë nuk do shkojmë në atë përvëlimin, po themi çdo situatave shumë të larta. Të paktën kanë dalë të dhëna stinore, për se theksova, qershori dhe koriku nuk do të kemi aktiv shumë këtë të nxehtin afrikan, anticiklonin afrikan. Shpresoj që të rikthehet ky anticikloni i Azoreve, i cili na ka munguar të paktën në këto 10-20 vitet, pasi para 30 vjetësh jemi i vogël, por në kanë qenë verat nuk kanë qenë kaq të nxehta, sepse ka qenë në rol anticikloni i Azoreve, i cili është në Atlantik dhe ky sjell verë të freskët dhe temperaturat në Shqipëri të paktën nuk i kalonte 32, kur kalonte 33 gradë ishte gjë e rrallë. Tashmë ne kemi mbi 40 gradë thuajse i gjithë vendi. Dhe parashikohet që këtë vit ta kemi më të tërhequr anticiklonin afrikan, i cili sjell vapën përvëluese dhe temperatura mbi 40 gradë. Por të gjitha do të mbeten për t'u rikonfirmuar, pasi gjithmonë këto modelet stinore kanë një marzh më të lartë gabimi, por tendencën e kanë korrekte, mund të themi. Kur jemi bashkë në A-Times kemi shansin dhe mundësinë e mirë që nuk jemi në limite të kohës, sikurse jemi në ato sekondat që bien kur jemi Gongo. në ekran, po. Është e vërtetë. Dua të të pyes gjithashtu edhe për ndryshimet klimatike. Besoj edhe ato kanë luajnë një rol të rëndësishëm. Ndoshta edhe pakujdesia e njeriut, dhe kur drejtohem njeriut, flas në rang global, se nuk është se për shumë ndikim një apo dy persona, por që gjithsecili nga ne mund të kontribuojë në një farë forme. Është shumë e vërtetë. Po, është shumë e vërtetë që tashmë në këto 10 vjeçarët, 20 vjeçarët e fundit po flitet shumë për ngrohjen globale. Dhe sigurisht që njeriu është e studiuar, ka ndikuar në ndryshimin e klimës, por mbetet sërish të paktën nga zyrat meteorologjike të Europës që janë lider, është një proces klimatik. Ne nuk e dim çfarë ka ndodhur para 300 vjetësh, nëse kanë qenë këto kushte. Por sigurisht që njeriu, planeti Tokë, pra, jemi mbi 8 miliard tashmë, me gjithë teknologjinë, me gjitha gjërat që ne tashmë dim çka ka ndodhur, ka ndërhyrë dhe ka ndikim te ngrohja, tek ndryshimet klimatike, te ngrohja globale, që tashmë po ndihet dhe e kemi shumë afër, pasi kemi në të paktën në këto 4-5 vitet e fundit nuk po përjetojmë më borë dhe temperatura shumë të ulta me ngrica dhe me akull. Por e theksoj, njeriu ka ndërhyrë, ka prishur rregullat planet, ciklin planet tokë, sepse kur ka qenë, kur toka u krijua dhe u bë me kushte të favorshme për njeriu, ka qenë shumë pak para 2 vjetësh, kanë qenë shumë pak gjallesa dhe ishin në ekuilibra planet tokë, oqean tokë. Tashmë ato janë prishur prej 100 vjetësh, që në kohën në Londër, në para 1900, kur filloi industrializimi, dhe që aty filloi gongu të binte për ngrohjen globale, për ndryshimet që i dha njeriu, që Çka do të vini më pas? Po, po, dhe sigurisht më shumë e më shumë e më shumë, dhe sigurisht vendet më të fuqishme, ato janë dhe vendet që ndotin më shumë ambientin. Dhe gjithmonë ato janë vendet e dhe një fakt tjetër, Shtetet e Bashkuara ishin ato që e prishën marrëveshjen e Parisit, që është bërë sepse nuk i intereson, sigurisht sepse ato janë vendet më të fuqishme, ato fitojnë më shumë para. Por, unë e theksoj pra bie, jam të paktën mendimin tim dhe besoj dhe shumë të tjerë studiues, gjeograf, fizikant, meteorolog, është dhe një proces klimatik. Tashmë, po, është një proces klimatik dhe si duket ne ndodhemi, toka ndodhemi në këtë proces. Do të jetë në çdo vit pak dhe nuk e di se do të zgjasë ky, ky çdo vit do të kemi dimra më të butë dhe vera më të nxehta. Dhe duket se do të migrojmë drejt veriut të Europës. Drejt veriut të Europës. Dhe shpresojmë që mos të bëhet shkretëtirë gjithë Mesdheu. Uroj, uroj, uroj. Do të ditë e largët, kjo dhe qoftë sa më e largët. Nuk do të mund ta mbyll dot pa të pyetur në raport me televizionin. Të mungon televizioni, si e ke raportin tani, do më je drejtuar në një tjetër objektiv? Unë punova për shumë vite në televizion, por më mungon televizioni kur punonim bashkë, normal. Nuk e them, nuk ta bëj qefin. Nuk ta bëj qefin. Sigurisht është televizioni shumë i bukur, është shumë kënaqësia e puna finale kur ne dalim aty, por për momentin jam nuk jam penduar, jam e kënaqur, besoj që kam lënë një gjurmë dhe sigurisht në televizioni e realizova, besoj, e dhash kontributin tim, e realizova një cikël dhe vjen një moment që duhet t'i themi stop disa gjërave. E kupton vetë, e ndjen vetë. Është proces. Është proces, është një proces edhe ky. Dhe shpresoj tani jam sigurisht në profesionin tim, por në një tjetër linjë, në një tjetër stad, ku vërtet është një institucion shumë i rëndësishëm dhe një punë shumë e rëndësishëm kur ajo ka të bëjë me sigurinë e personit e personelit që fluturon. Do nisësh nesër udhëtim ti? Po. Atëherë, unë jam ajo që kontrolloj meteorologun, e ka dhënë saktë të dhënat pilotit që ti të fluturosh sa më komod. Të lutem mos gabo ndonjëherë në këto vite të gjata eksperiencë nuk e gabuar ndonjëherë, po sidomos atë gabimin ajror mos e bësh kurrë. Faleminderit shumë. Kam një kërkesë të fundit se jo se ti nuk do të jesh më në media dhe nuk do të vijë rasti që të flasësh më, po do doja shumë për ndjekësit tanë të përbashkët që kemi patur në program, edhe për ndjekësit e A Times, si t'i drejtohesh kamerës tani, ndoshta me një mesazh, ndoshta mirënjohje, falënderimi për gjithçka ose përshëndetje, s'e di. Ndoshta sepse i kemi shumë të rregullt edhe strikt. Sidomos pas teje. Faleminderit shumë normal. Në fakt e vërtet ja kam një borxh sepse dhe tani mua më shkruajnë shumë nëpër rrjetet sociale, por nuk kam mundësi, nuk si kështu që t'i shkruaj. Unë vërtet ju falenderoj shumë dhe sigurisht që më kërkoni, keni patur besimin tek mua dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe unë jam munduar, e kam përcjell me shumë naturalitet, me shumë përgjegjësi, sidomos kur një për ju më keni ndjekur çdo ditë dhe unë ju falenderoj shumë, po ku ta dish asnjëherë nuk i thonë kur mos thoj kurrë. Ku ta dish? Mund të kthehem në televizion normalit. Pse jo, pse jo, do ishte shumë kënaqësi. E unë falenderoj. Të falenderoj shumë Rezela, gjithmonë e thjeshtë dhe mbi të gjitha profesioniste. Faleminderit Ermal, të uroj suksese në profesionin tënd që e bën me shumë pasion dhe në të gjithë punët e tua, gjithmonë në linjën e gazetarisë, të kërkimit lajmit dhe gjithmonë të jesh i pari në lajm, se kjo është. Kjo është misioni. Faleminderit shumë. Faleminderit.